Një studimi madh në Oxford që përfshin më shumë se 230.000 të dhëna shëndetësore të pacienteve tregon se një treta e njerëzve që kanë kaluar infektimin me COVID-19 u jepet një diagnozë neurologjike ose psikiatrike brenda 6 muajve. Kjo përfshin ankthin, depresionin, çrregullimet e humorit, çrregullimet e keqpërdorimit të substancave dhe pagjumsinë. Studimi tha, për 13% e këtyre njerëzve ishte diagnoza e tyre e parë regjistruar neurologjike ose psikiatrike. Cila është lidhja? Billy Young, një neurolog në Westmead Medical Group dhe një terapiste Jessica Gaddi shpjeguan shkakun e lidhjes dhe çfarë të dini dhe të kërkoni nëse keni pasur COVID-19, meqense COVID-19 është një virus i ri. Dr. Young tha se ekspertët janë ende duke u përpjekur të kuptojnë mekanizmat e saktë si ndikon në tru dhe sistemin nervor. Mekanizmi i mundshëm e i zakonshëm që është COVID-19 shkakton një përgjigje të përhapur imune, i cila shkakton inflacion në të gjithë trupin. Ky inflacion mund të dëmtoj trurin dhe nervat si dhe pjesët e tjera të trupit. A i shtoj se COVID-19 gjithashtu ka një prirje për të rritur rrezikun e pikësis në gjak dhe është shoqëruar me një rrezik më të lartë të goditjes në tru.